commenti o se mi mia temi opinioni i vetëm një personit me intereson shumë dhe i person të flasit tani vetëm për knaqësinë tuaj se unë mua të më kulu djesë do me thonë për shtinë dhe që nuk e di si që ka me thonë kështu që leta ndjekim se bashkë Kjara, Tito Tekstura e flokut është goxha e butë. Qysh këtu nga marrë dreshi, kur e fillojnë me teksturë, qysh këtu të me dhe letizhen, nuk ka se afort. Fibrat e flokut janë ndryshe nga qëfar ishin pak orë më parë. Shtatzania të bënë me folë me fjallë, fibra, tekstura, folë me shqip, atë pëlqejnë ajo. Flokët më pëlqejnë, ka që pra, fibra, tekstura, që të duke... Më pëlqejnë bjond, por më shumë ku kalon një dy javorë që të delë pak ajo rënjazes. A mendoni dhe ju si unë? Nëse mendoni kështu, shtypni po. Nëse mendoni ndryshe, shtypni jo. Për të përzgjedhur gjuhën angleze, shtypni one.